George Bush dhe Jimmy Carter, president gjerman, kroat, sloven, italian, greb, shumë salën e lashtësisë udhërore. Vërteton lashtësinë e popullit shqiptar në këtë rrugë. Armi lire, 2400 vjeçare, 2700, 2600 vjeçare, 2400, 2300, 2400 moderne e lirë, në një kohë ku pranëria romane ishte pranëria e fuqishme. Shikoni edhe Korfuzi bënte pjesë të principatit të armës, me në krye gjithë bu e shpaku. Shikoni e dy krenare që përdojnë për herë për parë në 1410. Iskender, për që ishtë do të Aleksandr, vek dhe pasha, ishin gratë o shtarake në prandurin në smale. Ajo ishte vendosu brendën e kajlate, ku dhe sa hatit e keni parë ku erdhët, aty ka existuar një kishë e shekullit 15. Pasala e bashkimit dhe e përballimit të luftës, neve pam bashkimin e lesh, kjo pikturë në vetë vetë është titulluar përballimi, janë paraqitur forma të ndryshme të luftimi që janë përdarë. Kjo është porta kryesore, ku ju keni kaluar. Nuk janë originale, janë riprodhuar në bazë të modeleve të kohës. Tu kemi disa korespondenca që kanë mbajtur në shtetet italiane. Shikoni një letër që ka shkruar me dorën e tij. Është shkrimi i tij, aty është përkthyer një fragment ku thuhet: "Njoftojmë se turku i është afruar kufirit." Latinisht. Me forcat tona ne po marshojmë kundër tyre. Ato vetë të cilat kishte marrëdhënie diplomatike me 28 shtetet e Evropës. Nga një piktor slovak, nga një piktor francez, të katër e lartë vepra të piktor të italian. Armando Regjepi Teti. Edhe Edlin Baraktari. Amantja. Ku ku vajti ajo? Amantja kush është? Kush është Amantja? Mos e zhbriti poshtë? Po, ishte një shumë poshtë. Ishte një. Tashi, për në bizin, si është plani? Ma è che ci danno